Deri në fund të dekadës njerëzit do të jetojnë edhe në hënë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Pretendimi nga Howard hu pasoi lëshimin e suksesshëm këtë javë të raketës Artemis pas disa përpjekjeve të dështuara. Misioni 25 ditor rreth hënës do të hapë rrugën për një test të mëvonshëm fluturimi me ekuipazh dhe për eksplorimin e ardhshëm të hënës nga njerëzit. Hu, menager i programit të Orion, tha, sigurisht që në këtë dekadë do të kemi njerëz që jetojnë në hënë për një kohë të gjatë. Ne do të dërgojmë njerëz në sipërfaqe, ata do të jetojnë atje në dhe do të bëjnë shkencë. Artemis po mban anijen kozmike hënore Orion, e cila është e drejtuar me një manikin, një model i trupit të njerëzit që përdoret për të matur ndikimet e fluturimit në tru. Howard Hu, menaxheri i programit Orion, tha se nisja ishte një ditë historike për fluturimin njerëzor në hapësirë. Ai tha bëzës të dielën me Laura Quinsberg, është hapi i parë që po bëjmë për eksplorimin afatgjatë të hapsirës së thellë, jo vetëm për Shtetet e Bashkuara, por për botën. Unë mendoj se kjo është një ditë historike për NASA, në, por është gjithashtu një ditë historike për të gjithë njerëzit që e duan fluturimin në hapsirë dhe eksplorimin e thellë të saj. Dua të them, ne do të kthehemi në hënë, ne po punojmë drejt një programi të qëndrueshëm dhe ky është mjeti që do të transportojë njerëzit që do të na zbresin përsëri në hënë.